Ritakoni sërish në rubrikën Handmade për të përgatitur punime artizanale me dorë, të cilat janë shumë thjesht për të përgatitur, por dhe shumë interesante. Dhe sot bashkë me Victoria Spahon, e cila është apasionuar pas handmade-it edhe pse studion stomatologji, do të përgatisim një libra shenjues edhe një karfic flokësh. Përgatitjet do të jenë me rezin. Po me rezin edhe me lule të thata dhe me pigment. Dhe me pigment? Po dhe me pigment, po, ka marrë një pigment ngjyrë bojqelli. Përveç kësaj, Victoria do të na përgatisësh edhe një karfic. Patjetër. Karfic për flokët, është kjo këtu e përfunduar, është me rezin. Dhe lule naturale. Lule naturale. Më duhet sërish të përzij rezinën me dy komponentët. Dhe forcuesi i rezinës. Pse përdoren kombinim së bashku? Në mënyrë që duhet forcuesi, sepse pas 24 orësh bëhet polimerizimi, në mënyrë që objekti të jetë i forcuar. Okay. Jo i lakueshëm. Nëse raporti nuk është i duhur, libra shenjuesi mund dalë i lakueshëm. Shumë e rëndësishme e procesi i përzierjes që ato kombinohen së bashku, dhe të arrim atë që ne duam. Duhet ta përzij sa më ngadaltjet e mundur, që të bëhet lidhja e dy komponentëve sa më mirë. Si pas fantazisime, do kryoj një libra shënjues me rezin të pigmentuar, me rezin të pastër dhe me lule. Atëherë, unë po hedh rezinën e pastër. Tani me fantazi unë përzihet disa lule që të kombinohen me ngjyrat e bookmarkut ose të libra shënjuesit dhe unë përzihet një gipsofil, sepse është i bardhë. Okay. Edhe në pjesën transparente të libra shënjuesit mund duket vërtet bukur. Të gjitha lule duhet jenë të mbuluara nga rezina që të jenë pjesë e përfundimit. E përfundimit. Dhe kaq thjesht? Po, kaq thjesht, pastaj është pritja 12 orë për polimerizimin. Dhe kemi gati. Po, po do krijoj një karfic bojqelli, me që e kam përzier rezina me pigment. Do vendosë edhe disa petale në brendësit e karficës. Lulet i kemi tharë? Po, janë të tharë. Atëherë është rezina që është kryesorja dhe format e fabrikuara në mënyrë që të bëhet derdhja. E rezinës postaj me fantazi, pigmentet edhe lulet e përzjedhura. Për... Mund të vendosim lule nga më të ndryshme të cilat i kemi presuar ose dhe jo për të presuara, por duhet të jenë të thara. Po, pa tjetër. Duhet jenë të thara. Lulet i mbledhim në kopshtet tona, ku do, ku mund t'i gjejmë. Qëfar ka të veçanë, dëmë thënë, i gjithë kjo proces? Atëherë, mendoj se këto krime janë të veçanta për arsye se janë të punuara me dorë, i është përkushtuar durim edhe kohë për të marrë atë përfundim edhe përmbajnë edhe lule natyrale. Ti vetë si e gjendur që të merresh me rezinën, me krime kaq të veçanta, duke e lidhur pak a shumë edhe me profesionin tënd që është stomatologjia. Domethënë një stomatologe që bën punime kaq të veçanta. Ma bëjnë shpesh këtë pyetje, përveç se terapist, ne merremi edhe me pjesën estetikës, që mendoj se më pëlqen të kushtohem pjesës detajeve dhe estetikës. Besoj se fillimisht e nisur nga vetja jote duke e krijuar. Po, nga pasioni. Më pas idetë që kanë lindur gjatë kohëve. Tani është bërë pjesë e punës tënde, mund ta konsiderosh domethënë ke fitime nga kjo punë? Unë e konsideroj si punë part-time, duke qenë se merrem një pjesë të vogël të ditës. Dhe mendoj që ta vazhdoj, nuk mundem ta lësh. Për shkak të sa mund të kushtoj kjo shënjuesi? Atëherë një shënjues librash fillimisht kushton 12.000 lekë të vjetra. Shumë thjesht mund të realizojmë dhe ne në shtëpi për të pasur punime ose sende personale të bëra vetë për veten tonë nga dora jonë. Faleminderit ju.